Veprimet e para hetimore, dy shoqe 30 vjeçari, pra i cili ra prej këtij atentati, Klajdi Prendi, është monitoruar dhe vëzhguar prej ditësh pra nga autorët e këtij krimi, të cilët kanë pritur momentin që ky i fundit ka qenë i vetën dhe është futur në automjetin e tij për ta ekzekutuar me armë zjarri. Sa i përket autorëve të ngjarjes, dyshohet që kanë marrë pjesë tre autorë, njëri ka pasur rolin e shoferit në automjet, ndërsa dy tjerë kanë pasur rolin e gjuajtësve pra me armë zjarri drejt 30 vjeçarit Klajdi Prendi, por janë ende informacione të pakonfirmuara. Këto janë dyshimet e para të grupit hetimor lidhur me këtë ngjarje të rënd, siç duket nga pamjet drejt për drejta që përcjell operatori Agron Jusufi. Ky është dhe vendi i ngjarjes, u ka ndodhur mbrëmë pra rreth orës 12. Ka ndodhur mbrëmë rreth orës 12:30 minuta dhe siç e thash, pas 30 minutash në fark është gjetur i djegur dhe automjeti që dyshohet që është përdorur nga autorët e krimit. Sa i përket 30 vjeçarit Klajdi Prendi, sipas informacioneve zyrtare, 30 vjeçari është djali i ish-gjyqtarit Fran Prendi dhe ka pasur edhe precedent penal të mëparshëm 30 vjeçari, ku në fushatën zëdhore të vitit të kaluar, dyshohet që ka qelluar me armë zjarri në ajër në Pukë, pasi 30 vjeçari është me origjinë nga Puka dhe sipas policisë së shtetit, një vit më parë, pra në fushatën zëdhore, 30 vjeçari ka qelluar me armë zjarri në ajër dhe ishte shpallur në kërkim nga policia e shtetit aso kohë. Por sa i përket ngjarjes së rënd dhe motiveve dhe shkaqeve të kësaj ngjarje së rënd, ende policia e shtetit nuk ka një pistë konkrete se pse autor të ende të pa identifikuar që luan me armë zjarri drejt 30 vjeçarit Klajdi Prendi, i cili se po ka dal nga ambjentet e lokalit, pra në zonën e Xhamblikut në rrugën Xhanfize Keku, është ekzekutuar me armë zjarri silenciator nga autorët e dyshuar ende të pa identifikuar të kësaj ngjarje të rënd, siç e thash, ka ndodhur një orar të vonë të natës në kryeqytet, ku nuk ka pasur shumë lëvizje të qytetarëve, por as të automjeteve pra në zonën pikërisht ku ka ndodhur ngjarja. Dakor, Tigli, faleminderit shumë për detajet që përcolla. Faleminderit juve.